E në Tetovë, fëmija i parë që u lind është djalë, ai është fëmija i dytë i familjes Shabani dhe erdhi në jetë 10 minuta pas mesnatës. Lindja ka qenë spontane dhe pa asnjë komplikim, foshnja dhe nëna gëzojnë shëndet të plotë, tregoi kryeshefja e repartit të gjinekologjisë në Tetovë, Meral Rexhepi. Sipas saj, numri i lindjeve në Tetovë është në rritje, fakt që e gëzon shumë. Për vizitë te fëmija ishte edhe kryetari i qytetit Bilall Kasami. Numri i lindjeve është në rënie drastike, por për fat të mirë, unë mund ta them me plot përgjegjësi edhe me kënaqësi se numri në spitalin tonë, në repartin tonë është në rritje. Prej vjet, në krahasim me sivjet, viti 2024 dhe 2025, kemi rritje në 50 të porsalindur më tepër se vitin e kaluar. Kjo është për çdo përshëndetje, është meritë edhe stafit tim që është i përkryer dhe jep shërbim 24 orë. Këtë vit urojmë që ai trend të vazhdojë, të kemi rritje të natalitetit, po ashtu duke pasur parasysh që këtë vit e kemi djalë, uroj që ky vit të jetë i fortë për gjithë ne, sepse na duhet që të ballafaqohemi me gjithë sfidat të cilat na presin.